Administrata Biden, presidentit Biden, vlerësohet se politikën e saj në rajon e strukturon, apo e ka të strukturuar në raport në atë se çka ndodh në Ukrainë. Pra, e toleron Serbinë të bëjë shkelje, edhe të përmbush disa nga ambicjet e saj, qoftë në Kosovë, Maltezi dhe Bosnjë, për atë arsye të cilën e përmendëm më herët, për shkak se e ndihmon Ukrainën me ato që ajo ka nevojë. Nuk është ajo arsye. Arsyeja është që Rusia të mos hap, të mos jetë hapur në aleancë me, që Serbia të mos jetë hapur në aleancë me Rusinë. Kjo është arsye. Dhe quhet real politik. Si kundër në vitet 99, në vitin 99, SBA dhe NATO u bë me ne shqiptarët, edhe për disa arsye të cilat nuk ishin humanitare, që quhet real politik, po ashtu sot për arsye real politike, Perëndimi nuk e do Serbinë shkojë me Rusinë, dhe qëndron kështu puna. Do të pranojmë të vërtetat. Pra nuk është se ka të mirë dhe të këqinë, ka interesa. Mjafton të lexoni Ktheuni dhe lexoni Kissingerin. I bëj thirrje publikut, Kissinger ka vdekur, por librat e Kissingerit ngelen. Ish sekretari i shtetit. Ish sekretari i shtetit dhe një nga mendjet më të ndritura që ka patur. I cili e shpjegon qartë, politika e Amerikës shkon me interesa. Se po të mos ishte për interesa, Amerika s'kishte pse të humbte të mos përzihej në luftën e dytë botërore, po sa. Mbante atë qetësinë vet, kishte ato gjërat e veta, por kur e pa që bota po kthehej në anën tjetër, Amerika u bë bashkë me fuqitë e rëndësishme të Evropës në atë kohë, Britaninë e Madhe, ato që ngelen pra. Dhe ju kundërvu, u ul me interesa dhe me Bashkimin Sovjetik pavarësisht se ishte komunist, dhe ju kundërvu Hitlerit i cili vu zjarrin e Evropës. Sepse erdhi momenti të u prishën interesat e SBA-s, alianca ushtarake mes Gjermanisë dhe Japonisë çoi deri në sulmin e SBA-s pra në ishujt Hawaii dhe rrezikun që SBA-ja të humbte territore të mëdha dhe influencat si në Evropë ashtu edhe në paqësor. Dhe kjo i bëri bashkë. Edhe sot bashkë gjërat dhe palët i bëjnë interesat. Në Maltezi, Kosovë dhe Bosnjë ka shqetësime për një fitore të mundshme të presidentit Trump. Janë të bazuar ato shqetësime apo kemi një qeveri pro-sërbe në Maltezi? Qeverin pro-sërbe në Maltezi i nderuar zoti Kalisi e kemi sepse demokratët me naivitetin e tyre të theksuar, demokratët amerikanë me presidentin Biden dhe me naivitetin e tyre të theksuar, ju këndërvun ish presidentit dhe ish kryeministit pro-perëndimor Djukanovic në emrin e korrupsionit dhe na dhan disa figura të reja në Maltezi, të cilët janë vërtet të rinj dhe të pastër, kanë vërtet një formim perëndimor, por nga mbrapa kanë elektoratin që i ka mbështetur që lidhet me kishën ruse dhe serbe në Maltezi dhe me nacionalizmin, ultranacionalizmin rus dhe serb në Maltezi. Kështu që para se të jemi skeptik për Trumpin, duhet të shohim njëherë çka ka ndodhur. Grenell, mund të jetë sekretari i ardhshëm? Se di, unë besoj që sekretari i ardhshëm i shtetit... Qarkullon e emri ti shumë. O mund të jetë një nga figurat e rëndësishme, por sekretari i ardhshëm i shtetit si sekretarët e tjerë do të vendosen nga raportet brenda partisë dhe nga rezultatet në zgjedhje. Nuk është